Vjoca, kone fundit je hit. Je hit, po edhe në tërkosje në përbashkëpunime. E vërtet, edhe prap kom tani një bashkëpunim. Prap bashkëpunim ki. Po dhe, dhe gjohë në bashkëpunimet, mendoj që ma shumë jepin dy artista se një artist vet. Kështu që ka qenë një, po flasë prej duetit parë, kërë kom pas me legjendën e papërsëritshme, Sabri Vizullahun, të cilin gjithmonë e kom falendëru dhe nuk haroj asnjë moment me falendëru. Ka qenë një kënaqësi e jashtëzakonshme për mu, që mendoj që është shumë modest, ajo me thonë falendëru se kërë e dihet që Sabri Vizullahi me gjithat bagajsh, kur unë e s'kom linda i ka pas hite, edhe ka qenë një kënaqësi e jashtëzakonshme për mu. Pas taj u pëlqy ajo si bashkëpunim, bëm edhe duetet tjera. Pasta erdhen duetet me Medën, të cilën e falenderoj me Medën dhe që jemi... Me lem i shpirti te më shmeta. Me lem të kom, o Medë. Edhe jemi raporte shumë të mira me Medën edhe vendosëm u pëlqyën edhe këto. Edhe ajo që është qërshia mbi tort, është bashkëpunimi... Me Sinan Vasaliun. Me pa përsëritshme. Sinan Vasaliun që për mu kanë qenë andra këto. Pa andrat realizohen, në njërë të duhet. Që realizohen. I falenderojnë a Zotit se zakonisht mi ka plëcu dëshirat dhe në momentet caktume, gjithmonë më ka pas afer. Mu mendoj këshu, Vjolca, se një njëri kur do në diçka shumë, me gjithë shpirtet dhe ato realizohen. Po. Edhe pse ti ke vetëm andra dhe mendojnë se jenë të pa arritshme, ato arrijen edhe realizohen. Po, pikrisht, po realizoj kanë. Po realizoj ke. Ke bë duete me këngtarët më të mëdhej të estradës. Me Sabri Fejzullahun, Medën, Sinan Vasaliun, tjetër me këke? Jo, nuk kanë. Veç me këto? Me këto, po. Me Medën, Sabriun edhe Sinan. Po. Po, nise, mas këtyne s'ki nevoj me bë duet me në këtë tjetër se veç e prish. Po, mendoj me Rita Ora në së shpej. Vjolca? E vetëmja... Kjo ishte humore, dëshire pa realizuar kjo. Edhe ato kanë qenë pa realizume, nuk i dhjetë. E, nuk i dhjetë. Do të dhune kom ato si i dole dhe... Portale.